Qeveria ka dërguar në parlament krijimin e agjencisë së industrisë së mbrojtjes, ajo do të jetë në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, ndërsa kreu i saj do të zgjidhet nga kryeministri. Agjencia pritet të jetë një hallkë e rëndësishme në projektin e rivitalizimit të industrisë ushtarake. Hapja e urës e ibrit për kalimin automjeteve shihet si shumë e rëndësishme nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. I pyetur nga 2CNN, kreu i ekzekutivit tha se kjo do të ndihmonte qytetarët në të dy anët e lumit, si dhe zhvillimin e ekonomisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë marrë një goditje nga aleati i tij më i ngushtë Izraeli. Me anë të një votimi, Parlamenti i Izraelit hodhi poshtë planet disa vjeçare të SBA-ve dhe vendeve aleat për një zgjidhje me dy shtete, e cila çon në njohjen e shtetit të Palestinës. Mbrojtja e emigracionit dhe Uniteti Evropian kanë qenë temat kryesore të diskutuara në takimin e Komunitetit Politik Evropian në Britaninë e Madhe. Ukraina arriti të tërheqë vëmendjen me nënshkrimin e një marrëveshjeje për sigurinë dhe mbrojtjen me Republikën Çeke dhe Slovenin. Ndërkohë Shqipëria do të mirëpres vitin e ardhshëm Komitetin Politik Evropian. Uniteti Evropian, mbrojtja dhe migracioni legal ishin temat që u proklamuan më fort nga kryeministri Britanisë së Madhe Keir Starmer në konferencën përmbyllëse të takimit të Komunitetit Politik Evropian, të mbajtur në Pallatin Blenheim, vendlindjen e liderit të shquar konservator Winston Churchill. Edhe pse tema për Ukrainën pritej të kishte vëmendjen qendrore, pa ku fol për të, por vetëm u konfirmuan qëndrimet e deri më tanishme. Asnjë vendim i ri nuk është marrë që nga qeveria e fundit, por mbështetja për Ukrainën është po aq e fortë sa ishte dhe u bë më fort në samitin e sotëm dhe angazhimi i NATO-s javën e kaluar. Në mbyllje të fjalës së tij, kryeministri britanik tha se samiti i Komunitetit Politik Evropian në vitin 2025 do të zhvillohet në Shqipëri. So I'm proud to leave this. Jam krenar që largohem nga ky samit me marrëdhënie më të forta në të gjithë Evropën dhe e lë Komunitetin Politik Evropian në një pozicion më të fortë, me një agjendë të qartë që për muajin e vim, dhe samitin e ardhshëm të konfirmuar në Hungari këtë vit dhe Shqipëri dhe Danimark në vitin 2025. In Hungary this year and Albania and Denmark in 2025. Për presidentin e Francës, uniteti me Anglinë nuk do të jetë i lehtë, por është thelbësor. Macron përmendi përmirësimin e situatës në çështjet e emigrimit, energjisë, mbrojtjes dhe teknologjisë. Më jashtëpër me Rusinë ishte kancelari gjerman Olaf Scholz. Europa qëndron më e bashkuar kundër imperializmit rus dhe mbështesin fort Ukrainën, theksoi kancelari gjerman. Takimi i Komunitetit Politik Evropian është një hapësirë mundësie që liderët të takohen midis tyre, si dhe për të arritur akorde. Një e tillë është marrëveshja për mbrojtjen midis Ukrainës dhe Republikës Çeke dhe Slovenisë. Shkojmë në këto momente në Komisionin Antikorrupsion, i cili është mbledhur sot në drejtimin e Fatmir Xhafajt. Për të pranuar që ka ende shumë për të bërë, si dhe kemi vullnetin edhe angazhimin për të adresuar dhe luftuar korrupsionin me qëllim për të shliruar njëre mirë qytetarët, por edhe gjithë shoqërin nga abuzime dhe veprimet korruptive. Analiza që kemi menduar dhe planifikuar që do duhet të zhvillohet në përmjet këti dokumenti analitik, është ashtu si që edhe u tha, do të ndjek një metodologi tashmë të unifikuar me të gjitha shtyllat objekt të adresimit të këti komisioni. Kuadri dhe burimet kryesore udhërfyse për këtë shtyll nga një skedim paraprak që kemi kryer, do t'jenë në radh të parë pa dyshim kuadri ligjor dhe kushtetus në fushi si ai brëndshëm dhe ndërkombëtar. Rekomandimet dhe gjetjet kryesore të progres raportit dhe raportit screening për grup kapituit e parë, themeloret, si kritere dhe kushte kryesore që në fakt Shqipëria do duhet të përmbush edhe në kuadrë të procesit të integrimit europian, dhe do të jenë dokumentat kryesorë që do të udhëheqin të gjithë procesin e analizës sipas asaj çfarë ne kemi menduar dhe që do t'i sugjeronim edhe grupit të ekspertëve. Gjithashtu presim që të dhe do të jetë pjesë e këtij kuadri e këtij konteksti edhe raporti i Bashkimit Evropian për shtetin e së drejtës, i cili pritet shpejt të publikohet.
Nga ana tjetër janë dy udhëfyesit e miratuar në dhjetor të 2023-shit nga qeveria shqiptare, shteti së drejtës dhe reforma në administratën publike, po ashtu si dhe udhëfyesi i tretë që pritet shpejt të miratohet, që ka të bëjë me funksionet e institucioneve të pavarura. Gjithashtu do të jenë burime kryesore dokumenta strategjik dhe ndërsektorial të miratuar nga qeveria në luftën kundër korrupsionit, angazhimet e qeverisë shqiptare në organizmat ndërkombëtar, ashtu si dhe njëkohësisht raporte të ndryshme të organizatave politike dhe organizatave ndërkombëtare, ku Shqipëria është antare apo ka një detyrim për të përmbushur rekomandime sipas standardeve të vendosura. Nga ana tjetër, raportet Grekos, Manival, Departamentit Shtetit Amerikan, ku edhe dje së fundmi prezantoi raportin për Shqipërinë, OGP, Transparency International, OECD-n dhe shumë raporte dhe analiza të shoqërisë civile dhe organizatave të tjera të biznesit. Metodologjia e kësaj analize të thelluar të problematikave që lidhen me korrupsionin do të fokusohet në përshkrimin e kontekstit aktual dhe vlerësimeve, arritjet dhe hapat pozitiv, gjetjet, problematikat dhe sfidat që evidentohen në këtë fush, si dhe drejtimet dhe nevojat e ndërhyrjeve me masa legislative apo institucionale, duke marrë në konsiderat edhe eksperiencat më të mira të vendeve europiane, po pa dyshim edhe aki komuniter që do tjetë një detyrim edhe për Shqipërinë gjatë këti procesi të negociatave. Bashkë me kolegun Braçe, ku ne kemi qenë përgjegjës për të zhvilluar elementët, komponentët e kësaj shtylle, gjithashtu edhe me stafin e kuvendit të atashuar pranë grupit ton dhe ekspert shumë të mirë që kemi konsultuar gjatë kësaj periudhe, kemi evidentuar dhe sugjeruar që grupi i ekspertëve të zhvilloj analizën për shtyllën kundër korrupsionit në 5 komponent. Komponenti parë lidhet me parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit politik. Në këtë komponent do të adresohen dy nën komponent kryesor, apo dy çështje kryesore madhore. Nën komponenti parë fokusohet për parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit për zyrtarët e lartë politik, të zgjedhurit dhe vetë partitë politike, me fokus veçantë për të adresuar kontrollin dhe pastërtin e figurës së të zgjedhurve dhe zyrtarëve të lartë politik, duke përfshirë konfliktin e interesave të zyrtarëve të lartë dhe të zgjedhurve, mekanizmat për procesin e pastërtisë së figurës për të zgjedhurit dhe zyrtarët e lartë, financimin dhe transparencën e financave në fushata të partive politike, sponsorizimet dhe donacionet për partitë politike, ashtu si dhe parandalimin dhe luftën ndaj korrupsionit transnacional të zyrtarëve të lartë dhe të zgjedhurve. Nën komponenti dytë adreson nevojat për një ligjbërje të pastër nga interesat individual, duke u fokusuar tek mekanizmat ligjor dhe institucional për të parandaluar dhe kontrolluar hapësirat për korrupsion në ligj, ashtu si dhe rregullimin e çështjeve të lobimit nga zyrtarët e lartë dhe të zgjedhurit. Komponenti dytë fokusohet tek parandalimi dhe lufta kundër korrupsionit në sektorët me risk më të lartë korruptimi, duke përfshirë qeverisën qendrore dhe qeverisën vendore. Ky komponent gjithashtu është i fokusuar në tre nën komponent. Nën komponenti parë ka të bëjë me situatën aktuale, gjetjet për parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit në administratën publike qendrore dhe sektorët e qeverisjes qendrore me risk të lartë ndaj korrupsionit, duke u fokusuar në mënyrë të posaçme në ndalimin e konfliktit të interesit për nivelin drejtues në administratën qendrore. Nën kryetari i PD-s Oerd Bylykbashi, i ftuar në emisionin Debat në A2 CNN, tha se koha e mbetur mund të jetë vetëm për të arritur dakordësi për vendimin e gjykatës kushtetuese, por jo reformën zgjedhore. Ndërkohë, për një nga kërkesat kryesore të opozitës për qeveri teknike, Bylykbashi përjashtoi mundësinë që ajo të jetë me kryeministër Edi Rama. Viza e hequr deri në këtë fazë është as pak optimiste.
Ekziston një mundësi që në ditët e fundit, pra duke filluar nga nesër e tutje, po shumë pak kohë, që të ketë një dakordësi për çështjet që janë që lidhen me vendimet e gjykatës kryesore, po jo reformën zgjedhore. Pra rregulla përkundër shitblerjes votës, presionin mbi zgjedhësit se nisi sekretaria, sot s'ka më kohë. Ë? Rregulla që kanë të bëjnë me përmirësimin e listave të zgjedhësve të tjerë mundet mos ketë kohë, mund të jemi zgjidhje të tjera alternative. Pra po ta marrim listën dhe detyrimet e Shqipërisë karshi ndërkombëtarëve, por mbi gjitha karshi zgjedhësve që janë rekomandimet e dirit, s'do ta bëjmë dot. Koalicionet e pra mekanizmi 5 qershorit, rikthimi ka ajo që përplasën duar dhe ndërkombëtarët, ai thotë jo. Pra këto janë ato që krijojnë gjithë prognozën, të gjithë, po themi edhe sfondin në lidhje me pritshmëritë dhe përgjigjen. Sa që ka paralajmëruar majorancë. Kështu që, domethënë, nëse do ketë zgjidhje në lidhje me votën e personave që votojnë nga Shqipërisë, dhe kjo mund të çojë diçka që edhe në dakordsi për vendimin tjetër gjykatës kushtetuese në lidhje me Hersin, kjo më të për të parë këtë ditë, pra mund të jetë nga ato zgjidhje shqiptare që në momentin e fundit ka. Po mund mos ketë diçka të tillë. Me ramën kryeministër, nuk është qeveri teknike. Dhe me ramën kryeministër është self-defeating, pra vret veten e vet. Jo pse ka ndodhur një herë në 2017, ne kemi parë se çfarë dështimi ishte ai mekanizëm. Por sepse mjafton të analizosh, ore, gjithë kjo histori, gjithë ky koncentrim, pushteti, sundimi, është tek Rama, nuk është. Kjo nuk është oligarki që mblidhen oligarkët dhe vendosin qeverisin. Është ky, është i pari të gjithë historisë. Në këtë të voglën e vetë, është i pari. Këtë këtë vënd voglë që është Shqipëria. Dhe aji do të qenë ka kryeministri që do të udhëheqë qeverisjen në mënyrë neutrale për të garantuar që shteti nuk pushton zgjedhjet për llogaritë Partisë Socialiste. Se ky është gjithë qëllimi. Pra qeveria nuk bëhet aktor në zgjedhje për si konkurrues përballë një qeverie. Po çfarë varianti jeni atëherë? Po kemi shkojmë mos shkojmë më larg se sa Maqedonia, e cila prodhoi një mekanizëm i cili nuk ishte një mekanizëm i cili do prishte balancat politike. B ishte një mekanizëm, ishte që i përkohshëm, po me kohë mjaftueshme që të ingrenazhet të hynin në xhiro dhe të ndodhte qeverisja, po themi, administrimi i zakonshëm i procesit. Pra, s'ke nuk bën akte qeveritare të cilët japin pensione shtesë, rroga shtesë, shpërndajnë pasuri, japin tendera. Pas kalimit për kompetencë nga Prokuroria e Tiranës, pak regjistroi hetim penal mbi skandalin e spitalit onkologjik. Struktura e posaçme ka nisur hetim për korrupsion, kontrabandim të ilaçeve dhe shpërdorim të detyrës, ndërsa ka depozituar në gjykat kërkesën për rivlerësimin e masave të tyre të sigurisë. Pas shpalljes së mos kompetencës nga Prokuroria e Tiranës për hetimin e mjekëve të spitalit onkologjik, të akuzuar për një skem abuzive të transferimit të pacientëve në një klinikë private, SPAK ka marrë në dorë hetimin e rastit. Burime pranë strukturës së posaçme konfirmuan regjistrimin e hetimit për veprat penale të korrupsionit, kontrabandimit të medikamenteve dhe shpërdorimit të detyrës. Referuar detyrimeve ligjore, SPAK ka depozituar në gjykatën e posaçme kërkesën për verifikimin e masave të sigurisë të dhëna më herët nga gjykata e Tiranës për të dyshuarit. Sipas burimeve, për shkak se verifikimi i masave do të bëhet mbi të njëjtat akte hetimore të prokurorisë së kryeqytetit, pritet që SPAK të kërkojë vijimin e të njëjtave masa sigurie. Gati 3 javë më parë, gjykata e Tiranës caktoi masat arrest në shtëpi për mjekun Edmond Gashi dhe farmacistin Florian Marku, ndërsa për mjekën Alketa Pere, zëvendës drejtoreshën e QSU të Brikena Shiriazi, koordinatorin Emiliano Lela, administratorin e klinikës private Halil Gashi dhe ish specialiste në QSU të Drilona Kishta, gjykata caktoi masat e detyrimit për paraqitje. Sipas hetimit të deritanishëm, të dyshuarit kishin ngritur një skemë abuzive të zvarritjes së trajtimit të sëmurëve me kancer në spitalin onkologjik me qëllim dërgimin e tyre në një klinikë private. I njëjti hetim zbuloi mosvënje në punë të pajisjes së kobaltoterapisë tek onkologjiku, e instaluar prej vitit 2021, si edhe lënien e saj në një ambient të papërshtatshëm, duke u bërë burimi i rrezikshëm radioaktiviteti për stafin mjekësor dhe pacientët.
po ashtu nga hetimi u dokumentua kontrabandimi I ilaçeve të kancerit të spitalit dhe tregtimin e tyre në dy farmaci private. Majoranca rrezoi me vot kërkesën e opozitës për të zhvilluar një mocion me debat lidhur me gjetjet e një hetimi të Bashkimit Evropian për abuzime me fondet I pardë që Brukseli jep për Shqipërinë si ndihmë ndaj fermerëve. Socialistët arsyetuan se raporti plot është ende konfidencial dhe pa pasur një pasqyrë të saktë të asaj që ka ndodhur, është e pamundur të debatohet. Temperaturat e larta duke që kanë ndikuar edhe në vonesën e deputetëve për të marrë pjesë në seancat plenare. Këtë të ejte për shkak të mungesës e kuorumit mbledhja u çel 30 minuta me vonesë, ndërsa deputetët që ishin të përpikt me orarin, shfrytëzuan celularët e tyre për t'u informuar për zhvillimet e fundit, siç është rasti deputetit socialist Arjon Braçi që ndiqte pritjen e shefit të tij politik nga kryeministri britanik në Londër. Abuzimet me fondet e IPARD-it ishte çështja për të cilët demokratët dhe socialistët u munduan të krijonin një debat politik në seancën e parafundit për këtë sesion. Kërkesë që kishte marrë përgjigje negative që në konferencën e kryetarëve, ku Partia Socialiste nuk ja pranoi kreut të grupit demokrat kërkesën për mocion me debat. Opozita I shtriu dorën majorancës, jo qeverisë, sepse qeveria e thash është pallur sken krimi, të analizojmë gjetjet e raportit OLAF dhe të miratojmë çdo mas të nevojshme ligjore në koordinim me institucionet e Bashkimit Evropian në funksion të zhbllokimit të fondeve 112 milion euro që do duhet përfitojnë fermerët. Refuzimi I kryeparlamentares Nikola erdhi me idenë se nuk ka parë një dokument zyrtar nga Bashkimi Evropian për abuzimet e Shqipërisë me fondet e BE-s, ndërsa nga ana tjetër Bledi Çuçi ishte në dieni të një raporti, por kërkoi mirëkuptimin e demokratëve që fillimisht t'i lihet në dorën e Ramës zgjidhja e kësaj çështje. U vendos që të mos mbahet debat për kërkesën me mocion me debat, pasi nuk ka material zyrtar për mbajtjen e debatit. Raporti me të gjitha gjetjet dhe të gjitha parregullësit është ende konfidencial. Ne propozuam që mbasi ky proces dhe përpjekja e qeverisë që vazhdon për të zhbllokuar fondet të realizohet në mënyrë që mos minojmë pikërisht të përpjekjet e qeverisë, por në momente duhur pa dashur që për të vënë vetëlla të nxjerrim sytë. Të pas sinqert ai pa deputeti I majorancës Erjon Braçi shqetësimet e demokratëve për paratë që duhej të shkonin tek fermerët shqiptar. Kush është zgjuar sot për bujqësinë keq më vjen, po duhet flej akoma. Kush është zgjuar sot? Se modestisht kur unë çohesha këtu e flisja për bujqësinë, tallnin, më falni për shprehjen, më nderen ande më tan. Ndërsa deputetja e opozitës Ina Zhupa hodhi akuza ndaj Ramës se po mbron dhe shpërblen ish ministrin e bujqësisë Frida Krifsa, e cila ishte përgjegjëse për shpërndarjen e fondeve të IPARD-it. Ju e keni bërë, e keni promovuar dhe e keni bërë këshilltarët kryeministrit, tani nëse ky kuvëm bëhet noter I vjedhjeve të qeverisë, ky është trup I madh. Socialistët jo vetëm që ja refuzuan me vot kërkesën nga Zmend Bardhit për mocion me debat, por kryetaria e parlamentit nuk I përcaktoi as datën se kur demokratët mund të kenë mundësi të kërkojnë llogari për abuzimin me fondet e IPARD-it. Kërkesa nuk pranohet. Ministri I Bujqësisë Anila Denaj pranoi problemin me fondet e IPARD-të duke pohuar se zyra e OLAF në BE është duke zhvilluar hetime. Denaj shtoi se ministria prej disa muajsh ka marrë masa për të rritur transparencën, korrigjuar gabimet dhe forcuar llogaridhënien për marrjen e fondeve të IPARD 3. Po, është e vërtet që raporti I OLAF-it ka shkuar në organet e drejtësisë sepse janë komunikime dhe janë komunikimi të caktuara. Por LAF-i nuk komunikon në komisionin që ne bashkëndojmë. Ne bashkëndojmë me DG Agrin. Çfarë punësh kemi bërë në frym të një plani veprimi I cili është ende në proces aprovimi në strukturat e Komisionit Evropian, por puna për të cilin ne kemi marrë angazhim ka filluar në janar të këtij viti. Kemi ndërmarrë veprime të shpejta korrigjuese për projekte të cilat janë pjesë e raportit OLAF për rikuperimin e fondeve. Jo vetëm agjensia, AZBR, por të gjithë strukturat tona që mbulojnë procedurat I partë, po ndërmarrin të gjitha masat për të siguruar standardet më të larta të menaxhimit financiar, llogaridhënies në menaxhimin e fondeve të BE-s. I partë treshin nuk është hapur. Ne sapo mbyllëm në dhjetor të vitit kaluar I partë dyshin.
i partreshi, që ka 9 masa nga 4 masa, që është një proces i cili kërkon një institucion më të fort, është një proces i cili kërkon plotësimin e më shumë dokumentacioneve dhe institucione më të forta. Dhe jemi duke bërë pikërisht këtë, nëpërmjet strukturave dhe përpjekjes për të ndryshuar dhe aspekte të kontrollit parandalues. Opozita e ka cilësuar alarmante gjendjen e arsimit në Shqipëri gjatë një interpelance me ministren e arsimit, deputetja Erisa Xhixho, ka theksuar problematikat në arsim, cilësinë e dobët të teksteve, krizën për mësues, largimin e të rinjve dhe buxhetin e ulët për këtë sektor, ndërsa ministja Manaseliu shpreh optimiste për reformat që po ndërmerren. Arsimi është një emergjencë kombëtare. Ky ka qenë qëndrimi i deputetes Erisa Xhixho në parlament gjatë interpelancës me ministren e arsimit Ogerta Manastriliu. Deputetja e Partisë së Lirisë ka renditur problematikat nga arsimi fillor në ato të lartë. Sipas Erisa Xhixhos, të rinjt gjithnjë më shumë synojnë të largohen nga vendi. Shkollat po vuajnë mungesën e mësuesve. Niveli i dobët i nxënësve po reflektohet edhe në universitete, ndërsa financimi i qeverisë për arsimin është më i ulti në rajon. Por ndryshe nga fjalimi i deputetes Xhixho, ai ministri i arsimit ishte optimist dhe me skenar të rinj, reformash dhe mbështetjesh financiare. Investimi më i madh i çdo familje shqiptare, dhe këtë jemi koshient gjithë, që është edukimi i fëmijëve, duke kursyer nga buka e gojës për të edukuar fëmijët e tyre, rezultatet e PISA-s tregojnë që në kemi një rënje drastike në lëndët si kimia, fizika dhe matematika. Ne jemi duke vlerësuar tashmë të gjithë ato arritje të nxënësve në raport me metodat e reja dhe efektive të mësimdhënies në gjithë këto vite dhe nevojën që ka për të reflektuar dhe në tekste, prandaj jemi duke realizuar dhe modernizimin e kornizës kurrikulare. Janë 222 vende vakante për mësues matematike, gjuhë dhe letërsia. Dhe alarmin e jap me ndjeshmërinë e prindit dhe me ndjeshmërinë e qytetarit përgjegjshëm që kemi një krizë në mësuesi dhe ne duhet ta njohim këtë problem dhe ta adresojmë. 210 student në 334 student që mbështesin me bursa sa paga minimale, përfshirë këtu dhe ekselentët, të jenë në një program mbështetjeje pikërisht për të incentivuar këto programe, të cilat duhen incentivuar për t'i patur në të ardhmen në sistem. Se jam pedagoge në fakultetin e drejtësisë jap vit parë dhe vinë gjithë gjimnazistët, kanë deficienca të thella në artikulim dhe jap drejtësi, që është aja artikulimi dhe zhvillimi debatit dhe mendimit kritik, dhe është në një gjendje katastrofike ai produkt që ne na vjen nga gjimnaze. Politika të heqë dorë dhe të kemi strategji 20 vjeçare për arsimin, që është në emergjencë kombëtare. Deputetja Xhixho kërkoi sqarime për projektet e dështuara në arsim, si ai të bëjmë detyrat e shtëpis, shkolla qendër komunitare, apo dhe për përfshirjen e disa drejtuesve të shkollave në skandale korruptive dhe droge. Deputetja e opozitës i kërkoi ministres Manastirliu të rikthej pagesën e transportit për nxënësit që mësojnë larg vendbanimeve të tyre. Ndërsa ministrja Manastriliu u shpreh e bindur se po nisin të japin efekt politikat që kanë ndërmarrë në sektorin që po drejton prej afro një viti. Në raportin e përvitshëm për klimën e investimeve në më shumë se 160 ekonomi të botës, Dash vlerëson se zhvillimi ekonomik i Shqipërisë mbetet i cënueshëm nga korrupsioni i përhapur, konkurenca e pandershme, sektori jo formal dhe mungesa e vazhdueshme fuqisë punëtore. Komuniteti i biznesit raporton se vala e madhe e të ardhurave të paligjshme nga trafiku i drogës, kontrabanda, evazioni fiskal dhe korrupsioni dëmton konkurrencën në treg. Akuzat për korrupsion janë të zakonshme dhe investitorët raportojnë se ata mund të jenë objektiv i zhvatjes nga administrata publike, media dhe grupet kriminale, thuhet në raport. PPP-t vjojnë të jenë shqetësim, theksohet në raport në cilin nënvizohet se përdorimi i vazhdueshëm i kontratave të partneritetit publik-privat ka ulur mundësit për konkurencë, përfshirë nga investitorët e huaj në infrastrukturë dhe sektorë të tjerë. Dash thekson se po ashtu se të drejtat e pronësisë vazhdojnë të paraqesin sfidën Shqipëri, sepse është vështirë të merret një certifikat pronësie e pakontestuar.
Pas pak do të ndiqni, qeveria ka dërguar në parlament krijimin e agjencisë së industrisë së mbrojtjes, ajo do të jetë në varësi të ministrisë së mbrojtjes, ndërsa kreu i saj do të zgjidhet nga kryeministri. Agjencia pritet të jetë një hallkë e rëndësishme në projektin e rivitalizimit të industrisë ushtarake. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë marrë një goditje nga aleati i tij më i ngushtë Izraeli. Me anë të një votimi, Parlamenti i Izraelit hodhi poshtë planet disa vjeçare të SBA-ve dhe vendeve aleat për një zgjidhje me dy shtete, e cila çon në njohjen e shtetit të Palestinës. Në gjysmën e parë të vitit, në buxhetin e shtetit hyn gati 343 miliard lek. Në krahasim me 6 muajin e parë të vitit shkuar, arkëtimet janë arritur me rreth 23 miliard lek. Nga ana tjetër, qeveria duket se po tregohet më doshtrënguar tek shpenzimet. Kryesisht nga çmimet dhe fitimet e individëve e bizneseve në gjysmën e parë të vitit, në buxhetin e shtetit hyn gati 343 miliard lek. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në krahasim me 6 muajorin e parë të vitit të shkuar, arkëtimet janë rritur me rreth 23 miliard lek apo 7.1%. Natyrshëm që është një tregus pozitiv për sa i përket interesit të buxhetit, por është një tregus negativ për sa i përket të ardhurave që ngelen në xhep individëve, pagamarrësve, bizneseve të cilat nuk arrin dot të kursejnë dhe nuk janë të trajtuara në atë mënyrë që ato të arrin të performojnë, dhe nga ana tjetër tregon që mungon ajo transparenca e nevojshme për sa i përket mënyrës se si këto të ardhura kanë performuar në lidhje me ngushtimin e evazionit. Me gjithë inflacionin e zbutur nga tatimi mi vlerën e shtuar mbi çmimet e ushqimeve dhe produkteve, u mblodhën plot 75.3 miliard lek, 6.4% më tepër se një vit më parë. Rritja e pagave të individëve gjithashtu kontribuoi me 32.3 miliard lek, ndjekur nga taksat dhe akciza. E kundërta ka ndodhur me tatim fitimin e bizneseve që sollën 3.6% më pak para në arkën e shtetit se në janar-qershor 2023. Kemi disa të dhëna të cilat shfaqen në mënyrë statistikore, por duhem parë në kontekst me gjithë situatën, me pjesën e inflacionit dhe sa ndikojnë në atë çfarë japin perspektivë ekonomisë. Nga ana tjetër, qeveria duket se po tregohet më doshtrënguar te shpenzimet. Në arkun e muajve janar-qershor, për investime shkuan pak më shumë se 291 miliard lek. Në raport me gjysmën e parë të vitit të shkuar, shpenzimet janë zgjeruar me 6.4%. Por ato u realizuan vetëm në masën 93.1% të planit. Natyrshëm që kjo është një performancë jo pozitive, por negative të mos zbatosh planin e shpenzimeve që ka vendosur për vetë veten, duke patur dhe një mangësi në mos raportimin e asaj se sa shpenzime nuk janë realizuar dhe për arsye të kujt, kush institucione nuk kanë performuar si duhet dhe kujt i nevojitet të kjo lloj politike. Të ardhurat ndjeshëm më të larta se shpenzimet bën që ekonomia e vendit të mbyllej pozitivisht në 6 muajorin e parë të vitit me mbi 51 miliard lek të kursyera. Shqipëria do të ngrejë një agjenci të industrisë së mbrojtjes, drejtuesin e saj do ta zgjidhë kryeministri dhe do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 95 milion lek çdo vit. Pas ka jo, shoqërisë shtetërore që do të merret me prodhimin dhe tregtimin e armëve, Shqipëria do të ngrejë edhe një agjenci të industrisë së mbrojtjes. Në kuvend është depozituar nga qeveria projekt ligji për rregullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Ky projekt ligj ka për qëllim të vendosë një kuadër të fortë ligjor dhe regulator për industrinë e prodhimit e të tregtimit të armatimit ushtarak në Shqipëri, duke siguruar që të gjitha aktivitetet të kryen në mënyrë të sigurt, transparente dhe në përputhje me standardet më të larta të sigurisë kombëtare e ndërkombëtare. Agjencia e cila do të jetë në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, por që drejtorin e saj do ta zgjidhë kryeministri, do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 95 milion lek çdo vit. Ministria e Mbrojtjes është angazhuar në një proces të ri të rivitalizimit të industrisë ushtarake, duke marrë në konsiderat edhe zhvillimet gjeopolitike të viteve të fundit. Zhvillimi i industrisë ushtarake, përveç se është një detyrim në përmbushje të angazhimeve në kuadër të aleancës dhe detyrimit të sigurisë kombëtare, është edhe një mundësi e mirë për zhvillimin ekonomik të vendit. Për prodhimin e armëve Made in Albania, sipas relacionit të propozimit ligjor, do të ftohen edhe kompani të huaja për të tërhequr sa më shumë investime nga jashtë. Për ringjalljen e industrisë ushtarake, qeveria do të ofrojë edhe lehtësi për kompanitë. Për të pasur kapacitet për të tërhequr investime, Shqipëria duhet të konkurrojë me vendet e tjera dhe kushtet që ato ofrojnë.
Norma e tatim fitimit, e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe përjashtimi nga taksat doganore për mallrat që shërbejnë drejt për drejt për prodhimin, janë aspekte të rëndësishme e me ndikim në ciklin e plot të një procesi biznesi në këtë industri. Në fillim të prillit, gjatë përurimit të qendrës së inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes, kryeministri Edi Rama vendosi si objektiv vitin 2030 për ringjalljen e industrisë ushtarake dhe nisjen e eksportimit të armëve made in Albania. Për të arritur këtë objektiv, vendi do të ndihmohet edhe nga Bashkimi Evropian. Të hënën Këshilli Evropian miratoi një paketë ndihme prej 13 milionë eurosh për të mbështetur ushtrinë e vendit. Fondi është ndarë për të mbështetur forcat e armatosura shqiptare në kuadër të mekanizmit evropian të paqes. Kryeministri Albin Kurti mbroni idenë e hapjes së urës së hibrit duke theksuar se do të ndihmojë qytetarët e çdo etnie, gjithashtu ekonominë dhe tregtinë. Shefi i qeverisë nënvizoi gjithashtu se vetë Bashkimi Evropian e ka cilësuar atë si një mjet që ndihmon në normalizim. Hapja urës e ibrit është kthyer në temën e bisedimeve në mes të kryeminist Albin Kurti dhe ambasadorëve të vendit të Kuintit të kryeministri i Kosovës. Për afro 90 minuta ka diskutuar mbrëmë vonë me 5 ambasadorët të vendit të Kuintit për mënyrën se si do të veprohet për hapjen e kësaj ure pas vendimit që është marrur kërkesa që ka bërë kuvendi komunal i Mitrovicës së Veriut një vit më herët. Kryeministri Kurti ka thënë se kjo është një drejtë e qytetarëve dhe kjo duhet të zbatohet sa më shpejt. Kryeministri Albin Kurti, i pyetur nga 2 CNN për hapjen e urës së ibrit, konfirmoi se kjo do të ndihmonte qytetarët pa dallime etnike, por edhe ekonominë dhe tregtinë. Hapja e urës kryesore mbi linjën ibër që ne e synojmë nuk është kundër askujt, por është për qytetarët dhe për mallrat e për kapitalin, i ndihmon si njerëzit në të dy anët e ibrit pa dallime etnike, gjithashtu edhe tregtin, ekonomin, bashkëpunimin, janë edhe tri ura të tjera mbi lumin ibër dhe të ngelit vetëm kjo urë e mbyllur për vetura nuk me ndonë që është në regull. Ura e ka karakterin e bypassit, pra ura është aty për të kaluar një lum, liçe apo një gremin e tash nuk mund të kemi ura që jenë bypass për një urë. Besoj që edhe kjo urë dhe duhej në një normalit të jetë hapur. Kryeministri shtoi mëtej se urat janë për bashkim dhe jo për ndarje, teksa funksionin e saj mbi ibër si mjet normalizimi e kanë konfirmuar dhe Bashkimi Evropian. Madje para shumë viteve në njërin prej marrëveshjeve të Brukselit, hapja e urës në mënyrë të plotë edhe për qytetar, edhe për automjete është quajtur simbol i normalizimit. Pra tokë fjalë që simbol i normalizimit për hapjen e urës kryesore mbi lumin ibër është përdorur nga vetë Bashkimi Evropian. Ura kryesore mbi lumin ibër si duket po përjeton ditët, orët dhe minutat e fundit për hapje për çarkullim në tërësi. Kjo urë e cila vazhdon të jetë e pa lëvizme për çarkullimin e automjeteve është simbol i ndarjes për 24 viteve. Siç duket, një vendim dhe një plan ekziston në qeverinë e Kosovës, por ky plan duket sipas institucioneve të Republikës së Kosovës dhe partnerëve ndërkombëtar do të kërkojë një qetësim maturin në zbatimin e saj. A do të jetë kjo fundjavë ku do të ekzekutohet ky vendim, do ta shohim. Rusia ka kërcënuar në mënyrë të drejtpërdrejtë Gjermaninë dhe vendet përreth me vendosjet raketave bërthamore. Reagimi i zëvendës ministrit jashtëm rus vjen pas vendimit për vendosjen e raketave me rrezet të gjatë veprimi në tokën gjermane. Sa kaq lajme jo të mira vijnë nga Ukraina, pasi forcat ushtarake janë tërhequr edhe nga një tjetër fshat në rajonin e Donjetskut. Rusia nuk përjashton mundësinë e vendosjes së raketave bërthamore si një kundërpërgjigje ndaj vendosjes së planifikuar të Shteteve të Bashkuara të armëve konvencionale me rreze të gjatë veprimi në Gjermani. Tonet kërcënuese janë dhënë nga zëvendës ministri i jashtëm Sergei Rapkov. Unë nuk po përjashtoj asnjë opsion. Rusia do të zgjidhte nga një gamë më e gjerë e mundshme opsionesh për të gjetur përgjigjen më efektive ndaj lëvizjes së SHBAS, duke përfshirë edhe koston. Zyrtari rus tha nga Kaliningradi se pjesa perëndimore e Rusisë që është e shkëputur nga pjesa tjetër e tokës së saj ka tërhequr prej kohësh vëmendjen jo të shëndetshme të kundërshtarëve tan. Kaliningradi nuk bën përjashtim për sa i përket vendosmërisë son 100% për të bërë gjithçka që është e nevojshme për të larguar ata që mund të kenë plane agresive dhe që përpiqen të na provokojnë të ndërmarrim disa hapa që janë të padëshirueshëm për këdo dhe janë të mbushura me komplikime të mëtejshme.
Raketat që Rusia dhe Shtetet e Bashkuara po mendojnë të vendosin janë armë me bazë toksore me rreze të mesme veprimi, që u ndaluan sipas një traktati SHBA sovjetik të vitit 1987. SHBA u lërgua nga traktati në vitin 2019, duke akuzuar Rusin për shkelje, diçka që Moska e mohoi. Sa kaq, ushtria ukrainase ka bërë të ditur se ka lënë pozicionet në fshatin që është pjesë e rajonit të Donjetsk. Ushtria ukrainase pretendon se është larguar për të shpëtuar jetën e ushtarëve. Kjo është raportuar nga zyrtar të cituar në mediat e Kievit. Fshati u shkatërua plotësisht nga sulmet ruse. Po ashtu, Rusia ka hedhur poshtë përpjekjen e Zelenskit për një samit paqeje, ku pjesë e saj të jetë edhe Rusia. Për zëdhënësen e Ministrisë Jashtme Ruse, Maria Zakharova, një ultimatum i tillë është i papranueshëm për Moskën. Parlamenti i Izraelit nuk do të njohë kur një shtetë të Palestinës, vendimi është një goditje për administratën e Joe Biden, e cila shpesher ka bërthirje për zgjidhje me dy shtete. Sa ka që një tjetër masakër është të karaktuar në Gaza, ku si pasojë luftimeve kanë mbetur të vdekur 21 civil palestinez. Izraeli dhe Palestina kur nuk mund të jetojnë në dy shtetet të ndara. Kjo pasi me një vendim unanim, Parlamenti Izraelit ka votuar kundër planit për zgjidhjen me dy shtete. Për administratën Biden, kjo është një kthim pas dhe një goditje që aleati i çmuar jep për Washingtonin. Një zgjidhje me dy shtete për konfliktin Izraelito-Palestin ka qenë politika SHBA-s për dekada, por mungesa negociatave midis dy palëve dhe mungesa e përpjekjeve të qëndrueshme të SHBA-s për ta realizuar atë, do të thotë se besimi për një rezultat të tillë është zvogëluar. Të mërkurën në mbrëmje, Parlamenti Izraelit bëri të qartë qëndrimin e tij, duke votuar me 68 vota kundër planin për krijimin e shtetit të Palestinës. Parlamenti i Izraelit kundërshton me vendosmëri krijimin e një shteti palestinez në perëndim të lumit Jordan. Krijimi i një shteti palestinez në zemër të tokës së Izraelit do të përbënte një rrezik ekzistencial për shtetin e Izraelit dhe qytetarët e tij. Do të përjetësonte konfliktin izraelito-palestinez dhe do të destabilizonte rajonin. Vendimi për mos lejimin e krijimit të një shteti palestinez është përkrahur edhe nga Benny Gantz, njeriu të cilin Shtetet e Bashkuara e kishin projektuar për të zëvendësuar Netanyahun. Sa kaq, ministri i sigurisë kombëtare të Izraelit foli me vendosmëri kundër armpushimit me Hamasin. Unë erdha këtu në vendin më të rëndësishëm për Shtetin e Izraelit, popullin e Izraelit, për të lutur për pengjet, le të kthehen në shtëpi, pa një marrëveshje të pamatur, pa u dorëzuar, po lutem dhe po punoj shumë që kryeministri të ketë kurajo të mos pranoj dhe të vazhdoj derisa të arrijet fitoria. Ndërkohë raportohet se forcat izraelite kanë bombarduar kampet historike të refugjatëve të Ripit të Gazës në qendër të enklavës dhe goditën qytetin e Gazës në veri, duke vrarë të paktën 21 persona. Joe Biden ndodhet në një presion të madh nga figurat më të rëndësishme të Partisë Demokratike për tërheqjen e tij nga gara presidenciale. Mes tyre është edhe Nancy Pelosi, një nga figurat kryesore në kampin demokrat. Mediat amerikane theksojnë se Biden mund të njoftojë largimin edhe gjatë kësaj fundjave. Vetë Biden ka dhënë një përgjigje përfundimtare për kritikët, edhe pse rezulton pozitiv me COVID-19. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ndodhet në një presion të madh nga demokratët për të tërhequr nga gara presidenciale. Figurat më të rëndësishme në kampin demokratik kanë kërkuar personalisht 81 vjeçarit të largohet nga fushata elektorale. Infektimi i Joe Biden me COVID-19 është argument i shtesë kundër vazhdimit të garës nga ana e Biden. Media amerikane CNN thekson se Nancy Pelosi, ish kryetarja e dhomës së përfaqësuesve dhe numri 2 në Partinë Demokratike, i ka thënë privatësisht Biden se nuk mund ta mposh Donald Trumpin në zgjedhjet e nëntorit. Presidenti Biden i është përgjigjur Pelosit në mënyrë negative. Ai ka bërë të ditur ish kryetarës së dhomës së përfaqësuesve sondazhe të cilat tregojnë se ai mund ta fitojë garën, citon CNN. Vetë Joe Biden ka dhënë përgjigjen përfundimtare për gazetarin Ed Gordon se kur mund të tërhiqet nga gara presidenciale. Nëse do të kisha ndonjë gjendje shëndetësore jo të mirë, nëse dikush, nëse doktorët do të vinin tek unë dhe do të më thoshin se ju keni këtë problem. Por kam bërë një gabim të rëndë në të gjithë debatin. Debatin e mendova si diçka kalimtare, por nuk e prisja që gjërat të krijonin kaq ndasi. Dhe sinqerisht mendoj se vetëm ajo që sjell mosha është pak mençuri. Kam më shumë për të bërë dhe unë nguroj të largohem nga kjo.
Presioni kongresmenve demokrat nuk pritet të ndikojnë në vendimin e Joe Biden për vijimin e garës presidenciale. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë Andrew Bates hodhi poshtë zërat për një tërheqje të mundshme të Joe Biden. Presidenti Biden është i nominuar i partisë. Ai planifikon të fitojë dhe mezi pret të punojë me demokratët e kongresit për të diskutuar programin e tij për 100 ditë të para në krye të shtetit amerikan. Tha Bates. Partizani Arriti kualifikohet me vështirësi në turin e dytë të Conference League. Demat fituan 1-2 ndeshjen transfer ndaj maltezëve të Marsaslok. Ekipi Shej dominoi takimin, por ishin vendasit ata që kaluan avantazh 100 minutat e parë të pjesës së dytë. Megjithatë, skuadra shqiptare reagoi më njëherë duke barazuar rezultatin me anë të Carrës. Kur duket se gjithçka kishte përfunduar dhe dy ekipet do i drejtoheshin shtesave për caktuar fituesin, heroi i skuadrës së kuqe ishte Keko që erdhi nga stoli dhe shënoi në minutën e 92 golin e kualifikimit. Në turin e dytë Partizani do të përballet me ekipin Gjeorgjan Iberia Tbilisi. Është vërtet që ndeshja shkoi në ato minutat e fundit, por e rëndësishme është kualifikimi, mendoj që kemi luajtur sot më mirë se ndeshjen e kaluar. Dhe kemi qenë në gjithë kohën kërkim gol, kundërshkuam fillim pjesës së dytë nga një gol i kundërshtarit që gjithë kohën neti në zonën e vetë, ne bëmë vetëm topa të gjata tranzicion për të rënisë. Por e rëndësishme është kualifikimi dhe më vjen mirë për çuna që bën këtë lloj performance. Do të udhtojmë sot dhe do të përgatitemi për shumë, do të përgatitemi për ndeshjen tjetër, për të bërë maksimumin dhe për të bërë maksimumin tonë me objektivin e qartë gjithmonë për të shkuar sa më lart. Tirana nuk ja ka dalë përballë Gjorgjanëve të Torpedo Kutaisi, edhe pse barazuar 1-1 në ndeshjen e parë në Elbasan Arena, Bardhebluti humb poshtën në një gol të shënuar që në minutën e 3 të ndeshjes nga Johnson, një gol që i ul moralin Bardhebluve, ndonëse ishin ata që dominuan pjesën më të madhe të lojës. Kryeqytetasit provuan deri në fund me Bajrovic apo Prengaj, por asnjë nga ata nuk mundi të finalizoj sakt në katër këndësh. Kaq ishte shumë pak për ekipin Bardhëblu që mbyll shumë shpejt aventurën në Europë këtë sezon. Shikues nderuar, ishte gjithçka për aty sot. Ju kujtoj për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë zyrtare aty si në Antikom. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.